Turizmi natyror dhe kulturor ishte tema e diskutimit mes Ministres së Mjedisit dhe Turizmit, krerëve të bashkive të qarkut Gjirokastër, operatorve turistik dhe bizneseve. Vjosa është kthyer në një motor ekonomik për banorët, bizneset dhe bashkit. Të gjithë së bashku duhet të jemi mirënjohës çka na ka dhuruar natyra, shprehu mes të pranishmëve Ministrja Kumbaro. Fakti se si vjosa nga thjesht një lumë, pastaj nga një lumë një krenari, pastaj nga një krenari është kthyer në një të mirë, të përbashkët që prodhon ekonominë. Dhe kjo është sfida më e madhe, se si të mundemi që të mirën e përbashkët dhe ta mbrojmë, por dhe ta kthejmë në një mundësi për një ekonomi që dikur nuk e kishim menduar. Prej vitesh, Vjosa është kthyer në kartvizitën më të mirë të Shqipërisë dhe përpjekja për Vjosën në UNESCO është një gur themeli i fortë për çdo individ, shtojmëtej Ministrja Kumbaro. Të hënë, ne dërguam në UNESCO dosjen e plotë për të cilin kemi një vit që punojmë me Agjencinë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura që kanë bërë një punë të jashtëzakonshme në UNESCO për të regjistruar Vjosën si një kategori të veçantë në listën botërore të trashëgimisë natyrore të UNESCO-s. Kemi krijuar të pari model të një destinacioni të organizuar turistik, të cilën unë nuk lë qytet të Shqipërisë pa e përmendur se si mundet që në një zonë kaq të vogël, nga 20 minuta jemi larg nga njëri tjetri, të mund të mbajnë turistin një javë, 10 ditë, madje dhe 2 javë. Pse? Sepse ne nuk duhet dhe nuk mund, nuk mjefton të flasim vetëm për Gjirokastër, apo vetëm për Pëlqyrën, apo vetëm për Përmetin. Vjosa na bashkon të tërve si një hartë unike me shumë propozime brenda. Qarku i Gjirokastrës përmban asete të padiskutueshme të biodiversitetit, monumente natyrore dhe kulturore. Të gjitha këto së bashku e kanë kthyer këtë rajon të lakmueshëm tek qindra mijëra vizitorë.